çdo fest tjetër, edhe festat e fund vitit e kanë veçantinë e tyre. Dekorimeve të ndryshme të dritave të panumërta, vend të rëndësishëm zë edhe dekorimi bredhit të vitit të ri. Jemi mësuar të shohim dekorime të bredhave me drita e zbukurime të ndryshme. Mirë po, Blerta Shala ka vendosur që dekorimin e bredhit për djalin e saj, Enarin, ta ndajë së bashku me shikuesit e Tribuna Channel. Këtu jemi me Blertën e cila për festën e vitit të ri ka vendosur të na dekoroj një bredh jo të zakonshëm, por më ndryshe se që jemi mësuar ta shohim. Blerta, cila është e veçantë e bredhit? Atëherë, mirë se keni ardhur fillimisht. Jemi mësuar me stolizën e bredhave, me stoli të ndryshme. Unë kam vendosur që si vjet, pra është viti i dytë që e festoj bashkë me birrin tim. E kam vendosur që bredhi le të jetë kuadrikët me gjërat e tina, rreth tina, gjithçka e tillë shprehet edhe në bredh. Tu përshof foto të ndryshme. Konkrete kemi vend solive në konvendos që tjetë diçka e Enarit, ajo është fotografi të tina. Konvendos disa foto, në këmarë gjitha se kam jafqëm, jam bo mira fotografi, po në konvendos vetëm disa. Jam fotografi që përfshinjet vetëm vit i par i lindjes, që kemë prej lindjes dhe rrëpën dit lindjen e par. Cilat kanë me qenë dekori i bredhët për vitin e rritë, vitit pra së vjetën. Atër kësha do është bashku me ju, të fillojmë të avnojmë dekorin e par. Edhepse Enari është shumë i vogël, sepse është vetëm një vjeqar, me gjithat kureshtjen e zgjojnë fotot e ti me të cilat Blerta po e regulon bredhin. Blerta, po cilat janë personazhet e fotografive përveç Enarit? Përveç Enarit janë edhe prindrit e Enarit, pra kom vendosë vetëm me tre, trandarët të familjes në gushmi bo fotografi, të është burrit, të mijat edhe të narit. Qëfar evenimente realisht përfshije në këto foto? Jo mundu mi zgjedhë dhe pak ma të rëndësishme, kësha dash me të këtu, imi të këtu fotografia, ku shina në shumë e ljumë të rritë që me ka dhuru e nari, e falenderoj Zotin shumë që e kam, edhe është dita e fëmijëve, është një qeshore, ku kemi bërë një shëtitje në sheshin e qytetit, edhe imi nari për pak pa uzë, atër ka qenë fillimi, kur e nari ka pas hapa të par, edhe kështë të dëshirë shumë e ecë vetë, ku dashë me nari me lanë dikon. Dashmo bredhi ishte gati për të ekspozuar. Një bredh jo i zakonshëm sepse fotot i jashtojnë hijeshinë dhe veçantinë. Atëherë ka që është me rreth rregullimit dhe stolisës e bredhit me fotografit e Enarit. Bredh cilë kësha dosh mja bashkan në gjithë dhe kartolinën cilën e nari ma ka silë nga Qerdhja që është punë mund nga mësusja ti me një mesaj mjaft do me thans me të dosh shurit e mi gjithë shka mund të dua unë e kam pra njush ju po aqa gjithmon e nari juaj urime 2016. Si që do edhe Adeti, tani është rada të mbëlsohemi, sepse Blerta ka vendosur të përgatis diçka për ne. Po Blerta, qëfar ke vendosur nga përgatis është tani? Pasi që nata e vitë rios natë feste, dhe gjithë festojnë gjithë një gjithë familjarët, atë në kom vendosë ka bojnë prap një bredhë, dhe kjo një bredhë veçan, por është me gjera ushqimore, kërës është me fruta. Së bashku me Blertën e Enarin i shijuam frutat në formë bredhe, ishin shumë të shijshëm. Urimi im dhe Enarit tim është për vitin 2016 është që të gjithë mjetë të gëzojnë shëndet të plotë dhe vitin 2016 për gjithë shikuset tribunas dhe shikuset me të veqët, pra femijet, të jetë një vitin barë që të kënë shëndet dhe dashurimit gjitha.
Ne enarit i dëshirojmë jetë të gjatë, të rritet i lumtur me shumë dashuri pranë babait, fisit dhe nënës Blerta.